Shkolla fshatit Tleran 9 maji tashmë ka vite që përballet me probleme të shumta, me kushte të këqija dhe gjendje shumë të rënduar. Kjo duke vështirësuar dhe zhvillimin e rregullt të procesit mësimor. Duke filluar nga kulmi i kësaj shkolle i cili është ndërtuar nga material kancerogen dhe kërkon intervenim të menjëhershëm, për shkak se dëmton edhe shëndetin e nxënësve. Salla edukatës fizike, e cila nuk plotëson kriteret për zhvillimin e orës së edukatës fizike, për shkak të mungesës së ngrohjes. Meqenëse ambienti është shumë i ftohtë, e kësaj duke u bashkangjitur edhe dëmtimi e disa dritareve dhe mungesën e ndriçimit elektrik. Para disa ditësh është zgjedhur ushtruesi i ri i detyrës së drejtorit të shkollës fillore 9 maj, zotri Veton Saqipi, i cili ka treguar më konkretisht në lidhje me kushtet dhe gjendjen e kësaj shkolle. Ku përveç të lartë përmendurave, shkolla përballet edhe me probleme të tjera siç janë kabineti informatikës dhe tualetet e shkollës dhe kërkon zgjidhjen e këtyre problemeve. Në radhë parë, viti 2018 dhe 2019 uroj që mësimdhënësit dhe gjithë nxënësit i uroj këtë vit të kenë shëndet, të kenë paqe, të kenë mirëkuptim çdo shkollë, çdo institucion. Shkollën tash si fillim, si drejtor i ri ose si ushtrues detyre, me këtë paqe ma kam besuar, ma ka besuar alternativa për ndryshim, unë do t'ja dal vetëm me mirëkuptim dhe me tolerancë. Si ushtrues detyre i kësaj shkolle e gjeta shkollën të mjerueshme. Mendoj që është e mjerueshme për arsye se duke filluar prej te për shkollën, për objektin e shkollës që ekziston 42 vite kjo shkollë, unë mendoj se e pash në gjendje shumë të rëndë, sidomos kur fillojmë drejt prej kulmit, që kulmi është i mjerueshëm katastrofë dhe është kancerogen. Dhe iniciativë u dashtë të përfundoje moti. Sa i përket, kur të kalojmë te sala edukatës fizike ose palestra edukatës fizike, edhe ati është mëse e mjerueshme. Duke filluar nga pjesa e dritareve, janë të mjerueshme. Pasa ne të vazhdojmë edhe të dyert, edhe të vecet, edhe të gjitha komplet ka nevoj për renovim kjo shkollë. I lusë që në ndimojnë institucionet komunale, gjdo drejtori duhet të ketë përkrahje nga komuna. Plani jem ditëve të para që erdha, që në fillim, unë mendoj se të parën, pasi është kulmi kancerogen, unë iniciativën e parë e kam dërmarë ditën e parë. Ditën e parë iniciativa ime është për kulmin. Iniciativa ime e parë është kërkesa ime në ministri. Të parën iniciativë që e ku marë, ka qenë kërkesa ime ministri, po ashtu i kom drejtuar edhe pushtetit lokal. Shkolla 9 maji, si të gjitha institucionet e tjera shkollore, është duke u përballur me teprizën teknologjike, për shkak të zvoglimit të numrit të nxënësve në 288 nxënës, ka thënë zotri Saqipi. Problemet tjera janë të njëpasnjëshme, unë mendoj, duke filluar prej të mësimdhënësit që janë teprisa shumë në çdo shkollë, te fëmijët unë mendoj se duhet të kujdesemi më shumë si mësimdhënës, si drejtori, si gjitha institucionet ku janë. Të gjendja e nxënësve është kështu, dukshëm kalon numri i nxënësve, po emigrojnë jashtë viteve të fundit, po edhe në këtë shkollë unë besoj që 10-15 vitet e fundit kara bukur numri i madh i nxënësve, dikon prej 800 nxënës i kemi tash momentalisht 288, mos gabofsha, në këtë shkollë dhe unë mendoj që është për të analizuar. Po tash unë pasi jam që jam fillim, jam në çështjen e dokumentacionit, gjitha mësimdhënësve që punojnë këtu, po sa kam pa pak si për fillim, mendoj që është dukshëm katastrofë. Katastrofë është se çdo shkollë është tepricë teknologjike, çdo mësimdhënës, mua më thon gati çdo lëndë, në 2-3 venda, në 2-3 shkolla punojnë mësimdhënësit. Shkolla 9 maji, për shkak të gjendjes së vështirë për zhvillimin e procesit mësimor, pritet që në të ardhmen të intervenohet me projekte konkrete, ka thënë zotri Saqipi.